Ju dini se u bën një koalicion i gjerë, i cili si u thirr pan. Po. A kanë kështu, Dardani e dinë se kanë dhe. Edhe i kanë fituar 47% duke dhe nuk e di sa. Ja, ja, më pak. Ju. Pa nuk për di saksisht, tash mundën më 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 Po, kur e keni bërë edhe me këta komuniteteve, i një orë qatë. 39 plus 20, bojnë 59. E keni lyp 2 deputat tonë të AKR-ës. Po, i kena morë 3 në duke, a 4. 2 në konë, s'ka ma pas, as 3, as 4, po i në konë 2. Edhe i keni dhonë 5 ministri. Për të dhe 2. Po. Da shtë të tërgaj edhe ministri të latë i keni. Po, më që, koalicion i bikon bashkë. Edhe kjo marveshe ka ndohë në Zvicër. A do gjithë gaja më rrejnë. Se ju dashtë konoku i Radoj Qiqit ju me kurër zukët. Qa me traga? Apo të me tragu kësë. Po, po. Qa të unë e... Dhe, kërë e kanë po ata që na i murëm 5 ministri, ata nuk kanë dashtë me prekro pa e morë një ministri prej AKR-ës. Kusht ata? Sërp. Lista sërbë. Dhe ka lypë ministri në bëqësisë. Për me përkrojë me bo kriminisa Ramos Shadine. Kjo kënë e vërtit. Më ndoj bëtë Rikalo? Qysh? Rikalo bëtë minister? Pas tajnë në bo, po. Edhe që kjo kënë qëllimi pse u thirë atje, pse në shkua, s'kemi marrë vendim, kanë marrë vendim të nesit në Prishtin, edhe atje... Dhe ju si shkuat, edhe ku ka qenë kjo vilë Radoj Qiqit? Vilë ka qenë... Për Mitrovicin e din që ka qenë të krashit të politin altë, e ka një vilë të bardhaj atë, një shtëpi të bardhë, e cilë kemi qenë 4-2, po, kjo është sakta. Qa keni bisedu? Kanë bisedu që për me adhon qëtë ministri, për me ata me përkro për kriminisër. Ju keni qenë namën takërës? Mu më kanë ftua namën takërës. Se isha... Ke negociu dhe ke dërzu që administria, po? Qysh? Ke negociu dhe ke dërzu që administria? Jo, e se më dërzu une, asë nuk më negociu, po këmë thonë nuk bëhat kjo punë. Pa ju bo? O bo me të tërkën, jo me mu. Me e kënë? Vetë në me kënë. Ka qenë kryetari i AKR-ës, kanë qenë edhe Ramushi, ka qenë edhe kryetari i shtetit, që thësë si më taku me ta, kanë e përmi 2 orë me ta, edhe bo kjo punë. Ka qenë edhe ashtë më thoshe? Po. Në veri... Ashtë më ka e tragon për veri... Vispak, qërë. Jo, ashtë më thoshe në veri, po në ju gëvënorë në Prishtinë ata. U po, ashtë në Prishtinë. Ashtë në Prishtinë. Ska pranu me besedu për këtë temë në veri. Në Prishtinë. Se... Edhe ju të adeli. Do me thonë, në zëmë, une nuk e di për shka jemi të fullë. Jo, që që kërdo. Jo, përë të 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 përë. Kushe e pjesa ku ke supozu që kanë këndina pu, që kanë këndina pu dhe që i shku ti, me pështu, tash për të që i shku të që. Ma ma, ti e ke pa tregu si një farë konspiracioni ma, tash e tregove si një bisedim për koalicion. E normalizove. O ne tregove.